Ju përshëndes gjithëve, ndodhem në njësinë administrative të Sulli, në fshatin Mafsheq, që përbën në tërësi Bashkinë e Krujës. Kjo është një derë e cila ka qenë një derë e hapur deri para disa kohësh, ka 3 vite që kjo derë është vendosur kyçi këtu dhe është një shkollë mbyllur, që dëshmon akoma më shumë dhe më fort për shpopullimin e Shqipërisë. Deri para disa kohësh këtu kishte shumë nxënës, pastaj u bën pak dhe tani as pak, sepse banorët e kësaj zone e kanë shpopulluar Mafsheqin dhe kanë ikur. Pyes disa banorë që gjeta këtu, nuk janë më shumë se 20 shtëpi dhe më thonë që bëjmë një sakrificë shumë të madhe për fëmijët e tyre, për arsye se ju duhet gati 1 orë gjysmë në një rrugë tejet vështirë, tejet amortizuar, tejet rrezikshme nga ana tjetër për t'i çuar fëmijët në shkollë, nga Mafsheqi drejt Krujës, ata që i çojnë, sepse pjesa tjetër edhe është demoralizuar dhe nuk i dërgon fare në shkollë. Prandaj plaga e shpopullimit jo vetëm që ka mbyllur shkollën, po ka demotivuar nga ana tjetër njerëzit për të çuar fëmijët e tyre në shkollë. Humzhinte kjo bot nga fëmijët e shkollës, shikojmë edhe këto burë që kanë shërbyer edhe si porta futbollit. Ky zhguall i breshkës këtu i thyer është dëshmia rrënqese se si është shpopulluar jo vetëm Mafsheqi, por e gjithë Shqipëria. Kjo është një nga flagët më të mëdha për agjenda për shpopullimin e Shqipërisë, plotësimi i gjitha kushteve që shqiptarët të braktisin trojet e tyre, dhe ajo që më bëri më shumë përshtypje është pikërisht sakrifica këtyre prindërve dhe i fëmijëve të vegjël. 1 orë gjysmë për të shkuar në shkollë, në një rrugë që ju po i shikoni pamjet tani, dhe 1 orë gjysmë për të kthyer nga shkolla. Kjo është një sakrificë e jashtëzakonshme. Prandaj janë detyruar të braktisin trojet e tyre dhe të shkojnë drejt Krujës për të shkolluar.